Një nga çështjet më shqetësuese për qytetarët, por që nuk ka vëmendjen e durë mediatike, lidhet me rrezikun e rrezatimeve që vijnë nga antenat e kompanive të telefonive celulare operuese në vendin tonë, të cilat vendosen në tarracat e pallateve. Në Durrës si gjen kudo. Mjafton të vizitosh një nga lagjet e qytetit për të dalluar lehtësisht se numri i tyre është rritur ndjeshëm, ndërkohë që banorët janë të pafuqishëm të ankohen apo të marrin informacionin e nevojshëm. Në një komunikim telefonik për Adrianet, aktivisti sa zan Guri, e cilëson shumë të dëmshme praninë e tyre në zonat e banuara, duke shtuar se sa më shumë antenat janë të vendosura në tarracën e një pallati, aq më lart është përqendrimi i fushës elektromagnetike për banorët. Janë shumë të dëmshme për faktin se kanë distancë shumë të afërt me banorin, janë lartësi të vogla dhe kanë përqendrim të disa antenave në një vend, sepse norma është 10 megawatt për metër katror, për do t'i hap 6 megawatt për metër katror, 6 megawatt, 8, maksimumi është 10, ndërkohë që ku vendosin 3-4 antena, ato janë 3-4-5 fish më të larta se sa norma. Dhe thënë që përqendrimi fushës elektromagnetike për banor apo për familje të jetë të jashtëzakonisht i lartë. Nëse i keni në një pallat pranë tuajit, jeni edhe më të rrezikuar, sepse, sipas studimeve, më të ekspozuar ndaj rrezatimit jo jonizues që përhapin antenat celulare janë objektet përreth sesa ai mbi të cilin është vendosur ajo. Ekspozimi për një kohë të gjatë ndaj rrezatimit rrezikon seriozisht shëndetin dhe jetën e njerëzit, shpjegon specialisti i fushës. Dëmat janë që valët elektromagnetike dëpojnë me trupin e njerëzit në një si puna e mikrovalës me gjëllë, e ngrojnë trupin nga brënda, i që orientojnë ato që quajnë enzima, e përshkojnë trupin e njerëzit, valët elektromagnetike, e përshkojnë trupin e njerëzit, nuk janë në nivelin e rezerve rendjense, janë shumë të fuqishme dhe dëmshme, nuk janë asë nivelin e rezerve ultraviolet, ato janë për shumë minus, në fuqi minus 16 rezerve ultraviolet, nësë ato janë fuqi minus 12 frekuenca gjatësia valës e tjerë. Dhe këto tani janë në kufirin e lejuar, për duke qënë se njeri ju ekspozohet për një kohë qapë. Pra, janë në kufirin e që njeri ju mund të aturoj të valë elektromagnetike të antenave, të 5G-s, është në kufirin e lejuar, në kufirin, por duke qënë se njeri ju ka një ekspozim të lartë, e ka me orë, me ditë, me muaj, për balë një antene, që është ato të vendosur fikse mbi pallate, atëre ajo e ka kaluar gjonor, pra nuk ka kuptim norma, kur ekspozimi është kaq i madh. Qofse njeriu do të jetë te antena e këtyre 4G-ve, do të jetë 400 metra larg njeriu, ndërsa në 1000 metra fusha elektromagnetike është zero tek njeriu, në 1000 metra larg. Në 400 metra njeriu e ndjen shumë. Imagjino tash që ne kemi 400 metra, ne jemi 50 metra, 30 metra, 10 metra, një antenë ka pallatin tjetër 20 metra larg. Atëherë imagjino ti që në 1000 metra është zero, po të ishte lart 1000 metra, në 400 metra fillon ndikimi, imagjino na shihen 350, 300, 200, 100 apo 50, sa që jemi në larg antenave. Kështu që në kuptim, ndikimi është shumë i madh, dhe ndikimi më të madh nuk e bën vetëm ajo që tash unë 3-4 fish i normës, po e bën dhe koha. Si gjithë vitin ti je ekspozuar përballë një fushë elektromagnetike. Mirë, po e vuajnë shumë fëmijë që janë me një kafkë ujmbajtëse, që kafka e fëmijëve është 85% 90% ujë. Dhe këta e thithin më shumë fushën elektromagnetike. Kjo është arsyeja që telefonat celular mbahen 30 cm larg, sepse fusha elektromagnetike që ka edhe celulari është shumë e lartë te njeriu. Dhe duhet ta mbajë jo në trup, por duhet ta mbajë minimumi 30 cm ku ajo bie me mirë ajër më e vogël kur është 30 cm larg. Dhe po të jetë 1 metër larg, telefoni është zero fusha elektromagnetike. Po, edhe antenat të kanë. Në 1000 metra është zero, në 400 metra fillon ndikimi, në 300 është akoma më e madhe, në 200 dhe ajo që bën të dëmshëm është koha që ti ri pranë saj. Që do të thotë që ti ke një pallat, përmbi një pallat i tjetër që ka anten, edhe e vuan shumë ai që është afër. Pra, shumë e dëmshme, por njeriu do thuash ti që edhe mund të përballet edhe mund ta shuh, por njeriu është ngatal, është ngatal dëmi, nuk është që të vret me njerë, është nga talë, dhe mund të jetë, është dhe i gjë që dëmi që vjen nga fusha elektromagnetike mund të jetë katalizator për simptomat e tjera, tipet e mund të vesh për stomak, për kancer, për mëlçi, për sistem nervor,
ti thua që ka nga sistemi nervor, ndërkohë që katalizator apo përshpejtues ka qenë kjo fushë e lartë elektromagnetike, kjo përballje me këtë fushë. Mos zbatimi I ligjit për vendosjen e këtyre antenave në tarracat e pallateve është një fakt për ambientalistin Guri, I cili shprehet se sipas një grupi shkencëtarësh, fusha elektromagnetike, veçanërisht e 5G, duhet të shpallet e barabartë me kategorinë A të mbetjeve të rrezikshme, që do të thotë njësoj me arsenikun dhe azbestin. A zbatohet ky ligj për antenat e kompanive celular? Jo, mos u lut fare, as nuk zbatohet fare. Fare. Mos u lut, unë kam bërë një libër për këtë. Fusha është libri I vetëm në Shqipëri, fusha elektromagnetike, është libri I vetëm, sepse unë kisha shumë kërkesa të banorëve për që jetonin afër antenave, edhe nuk kisha përgatitur. Kam 2-3 vjet jam përgatitur me leksione më të mira të Australisë, të Lëndës së Re, Anglisë, Amerikës, që edhe janë një grup I madh mjekësh sot në botë dhe më fal, shkencëtarësh, edhe 250 që un kam emra, të cilët I thonë që fusha elektromagnetike, sidomos e 5G, duhet të shpallet e barabartë me kategorinë A të mbetjeve të rrezikshme, që do të thotë njësoj me arsenikun dhe me azbestin. Ja ta thash edhe ti jetë. Njësoj me arsenikun dhe azbestin. Kaq e rrezikshme. Kaq e rrezikshme. Edhe unë I kam të gjitha këto I kam me referencë, është lidhja e mjekëve të botës, edhe 250 shkencëtarë të botë I thonë, për shembull, si ston ty që duanit vrep. Edhe këta thonë që duhet ta thuash te 5G-ja, te 4G-ja, duhet ta thuash që kjo të vrep. Duhet ta thuash më tutje. Pastaj njeriu e zgjat vetë. Po. Pikërisht këtu është lufta që po bëhet tani në botë. Që duhet ta pranosh që është shumë e rëndë këtë gjë. Kjo është ideja. Aktualisht, numri I antenave mbi tarracat e godinave në zonat e banuara jo vetëm është I lartë, por vjen duke u rritur, duke rrezikuar kështu dal nga dal, por vazhdimisht jetën e banorëve të këtyre pallateve.